zuar dhe vetë. Së ndër atërë dhe duhet bardhe. Gjatë të veqë më kujtove pak dhe zhavën, po. Po, të shtetë e ditë shka pra të që tha zëja prokurore, të grupet e interesit, pjatë pak të nësot, minimalisht kemi takuar 10-15 kolegë avokat, që nuk e kanë idenë, nuk e kanë draftin e amnistisë. Kur them avokat, flas gjithë njerëzit që merren, ata njerëz që do përfaqësohen dhe ata që kanë drejt për drejt hallin me të Burgosurit. Prandaj themi që ajo që ta zonja Imeraj është që një draft amnistie duhet patjetër të konsultohet, qoftë me grupet e interesit, qoftë me faktorë të ndryshëm, cilët preken sepse thon dy lista, nuk ka listë amnistia. Amnistia ka nen. Dhe nëse amnistohesh, ka kriteret që do t'i plotësosh. Zoti, siç tha Poli, që këta drejtorët që janë arrestuar tani, nëse do t'ishin dënuar më përpara, do i kapte kjo lloj amnistie. Po. Por po më shkruan një jurist që po na ndjek tani, 15 vepra të korrupsionit kap kjo amnistie. Kjo amnistie, kështu që prandaj them që duhet të kishte një është drejt, patjetër ne jemi të gjithë duhet transparencë, domethënë, e vetmja debat njërë, po debat. E vetmja gjë që e bën pis këtë vepër humane është transparenca. Me qënë se ishim të deja vu.